rritje, po themi, e veprimit që të përmisohen më vend. Pak konstatimet që ta bëjmë më me interakcion. Urdhro Basha. Jo, vizdesh ta me sharu, se nështë ta zoti Roma nuk më kuptoj drejt. Tha, nuk kemi problem me Amerikën, po me Blinkenin e me Escobarin, nuk se kam thonë atë asnjëherë. Ka thënë Kurti, ka thënë Kurti, nuk e ka thënë Shqipëri, thënë ju. Tash, me qenë që unë e folja, mendova se mu referove mu. Po ju e prezentoni pjesën e pushtetit këtu, tash, besoj që pajtoni me zotin Kurti që ka fletaj në si cilën pikë. Jo vetëm në interpretimet politike. Nuk është ka diçka që spajtohet zoti Basha. Nuk e besoj, se e njohin Bashën në rrotin politik. Basha? Nuk ka veprim politik që s'është pajtu që ka thënë Kurti. Po na koordinuam me Bashën, mos po të kuptoj çysh s'po beson Kurti jemi na bashk. Po të prandaj të thënë. Po kupton, ai vjen në grup parlamentar ku koordinuam për politikat që shumë përpara dhe bëhet debat rrat çështjeve që i kemi. Po prandaj fola me siguri zoti Basha, thashë kur zoti Kurti flet për pajtonin 100%. Do të korrigju për shkak se Kurti nuk e ka probleme me Skoborin, siç se ka masone as me Blinkenin, me Serbin. Asnjë moment të vetëm, na nuk e kemi sulmu Kforin. Në asnjë moment të vetëm, një shqiptor nuk ka dol kur me sulmu Amerikën, me shoh Amerikën, edhe me sulmu Kforin apo policinë e Oleksit. Jena të full që kemi problem me Serbin që sulmon shtetin e Kosovës e që dirigjohet nga Vučići. Do të thotë, na kemi problem me Serbin. Po pajtohemi që thoje, po synimit të janë kemi të drejt, po pajtohemi të gjithë, veprimet që për i ndërmorim, ndoshta janë ndryshe. Janë ndryshe. Do thotë, nuk po besoj që do të me lëshu për mas 20 vjetë, atë moqolin që ka met atje, edhe mi alon Vučići strukturat paralele ku i maltretën edhe vetë qytetorë të sërbë atje. Edhe unë mendoj që e fundit, shtrirja e suverenitetit nuk ka përfitim politik. Unë mendoj që është një mesazh që përfitim ordosh... politik, Rama e tha se po bëhet me një farë forme këto aksione ose vëmendja po vendoset tek ajo për të mbuluar mos punën jo, në drejtime tjera. Ky ishte konstatimi. E kundërta ka qenë kërkesa jonë ka qenë e kundërta. Asociacioni është botim 24 orë në për studio televizive, po jo për zotin Kurti. Zoti Kurti për çdo ditë kryen punë komplet tjera. Po pse merr vëmendje më shumë, është normal për shkak të tensioneve që krijohen edhe në nivelin ndërkombëtor, po nuk e merr energjinë e zotit Kurti. As 10%. As 10% nuk e merr veri ju. Vërtet kjo. Po, tash ti pse merr vëmendjen apo studio nuk është fojë jun. Po punët e Kurtit nuk ndëlidhen me ato që ka flitet për studio. Asesori e merr vëmendjen në studio kur është në pyetje tema e dialogut. Dhe zoti Basha e dini që tema kryesore e dialogut vazhdon të jetë asociacioni. Dhe sot, më nuk është. Dhe sot, po s'është. Ti mund të më cilësu të tillë. S'është për qeverinë Kurti, por është për eksponentët e cilët po e lehtësojnë këtë dialog. Po pse për ty do të mundon asociacioni pika kryesore? Nuk jam mëron, unë jam vetëm një opinionist këtu. Si jam Borrella se Skobari apo Ninç apo thëm. Jo kështu. Eksponent po thua asociacioni e tema kryesore. Po s'është vetëm ato këtu çysh. Nuk jam të thonë unë. Kan botë jemi në kryesore. Po s'e thon Skobari dhe Borrella që ndër Vučićin. S'është se do të merr apo rekord, ti do të marr, po mirë është me temën, më fal. Në vend është me vizatu. Unë nuk e kam problem veç me Vučićin. Që është duhet me pasë zoti Basha. Ne kemi problem me ata që janë tu na letësu këtë qështë që na me përparu më shpejt. Pra, kërkesa për asociacionin nuk është asë se Fidan Rama se kushtrim së digut pasë e uja, zoti Basha. është e atyre që po e letësojnë këtë dialog. Pra, ne kemi ardhë dënërit dhe një pikë, ku për me e studje kërkot ky zhvillim. Kërkot ky zhvillim, jo pse e lypë Vučići, po pse e lypin ata ndërmjetësues të cilët jemi ku jemi në këtë fazë. Prandaj në studio përmendet asociacioni. Dhe Dere sa ju nuk jeni të gatshëm, është ndër temat kryesore pas jo, dera se Shqipëria Kurti nuk është e gatshëm është të marrë deri te pika e realizimit, edhe një nga veprimet që ti ik këtë obligim që e ka, janë veprimet e tjera që ndërmirën qytetësh. Vetëm në shkollë dialog me fol për ndërrivi shkurt. Takimi Vučić Kurti kur do të mban, vetëm me fol për asociacionin dhe me akuzën një tjetër se cili po e zhagit, sot mlidhen me fol për çush më ishte tensionu. Do si do. Kjo është kthim prapa. Ushtrim. Paraqet komplet kthim në pikën 0 sepse hade që s'po bëka asociacione se po bëka. Veprimet e tilla na çojnë në stagnim, e kupton? Domethënë është në mbesim të the me shkurt, po do mund të lidhet te pika aporthe do të më kthyn tryezë. Po ato nuk ka zgjidhje tjetër. Nuk ka zgjidhje tjetër. Atë po na e kemi në marrveshje. Marrveshjen të cilën Vučići po të njëjtë not ka dol ka thonë që nuk ka marrveshje. Që ka refuzuar me nënshkru edhe pe 19 pikave Fidan Roma 8 e ka shkel Serbia. Mendoje tash ti presionin te 99 pikë e 19 pikave. Edhe ti
vazhdon me bëu tem asociacioni, nuk më tham janë kët marrveshjet krejt, komplet. A tem është diçka që s'e di kam shit. Po nuk bëu tem ban asociacioni. Se kemi bona tem, tem ka qenë prej fillimit se kjo është. Ose bojna na asnjëherë. Sikur ajo. Çaunaj.